Ishte, a i dërgovi një malware, një loj programi që quhet, po themi, software spy, që është, po? Software spy, të spoofing, faktikisht që përdorën ato për peshkim që quhet, vedi thon phishing me për... Në kuptimin që të ka rem, që të bën ty të hysh në përmjet një... Grepi ti e kape. Të hysh në përmjet, të marrësh një program i cili kryon një të qarë. Dhe faktikisht këto update-et që bëjnë kompjuterët vazhdimisht që keni parasysh, ose antivirusi, ose sistemi operativ, pikrisht të bën, mbyll të çarat që gjendë shpeshherë në sistem. Dhe këto të çarat nuk janë të përhershme, herë gjendën, herë... A pra diku hynë, diku sarin të shë. Po, dhe ajo që përdorin për shëmbull, që fëse keni vënë reju, shërbime, të sekretet, që fëse keni parasysh me rasin e centrifugave të Iranit, ishe që një moment të caktuar, nga momenti që gjenë një të hapur e vendosa ty programin dhe pasaj e përdora të kur të duash. Ose diqka e tilë për shumë me ndosë... Pra jo në gjitha rastet depërton do të? Jo, nuk depërton, dhe mund edhe të identifikohet. Edhe identifikohet, e? Mund të identifikohet, po strukturat tona, kanë aftësi të identifikojnë? Apo hakerat janë më të zotë sësë shteti? Dyshoj se kanë, sepse që që është që këto janë gjëra që juve që fëse keni kompjuter e keni parë që gjdoj 24 orë bërët update-i i antivirusit apo i sistemit. Që do të thotë që këto duan që të kesh kapacitetë. Për shumë keni vënë re, shumica e sistemeve antivirus sot prodhohen, për shumë një jo shumica, po një pjesë e mirë në Rumani, në Slovaki, në Estoni, pra, gjithë vëndet e lindjes po thuj se kanë zhvilluar dhe vëndet nga të cilat kanë zhvilluar aftësi teknologjike, brënda tyre dhe shërbimet e këtyre vëndet pasaj marin eksperiencë. Pasaj marin eksperiencë. Kurse këtu të neve maksimumi kësa eksperciize që egziston... Jafton që është budgetet. Dhe është qajrë në muabet rrugës. Jafton që është budgetet. Duhet të thënë që normalisht ka edhe sisteme globale të përgjimit që sigurisht kanë vetëm disa shtetet mdhaja, nuk duhet... Dhe që meren me gjera shumë sofistikuara. Të cilat mund të bëjnë përgjime nga Amerika këtu, dhe më thëmë pa problem fare me tash qytër sistemet celon që gjithë dhjet paka shumë se qëfar është, apo sistemet karakterit rënal. Ajo qëfar është rëndësishme është që përves, më thëmë tashmë, të zhvillim teknologjike telefonit që ka quar drejt një kompjutrit vogël në dorë, praktikisht me telefonin po ndodhë ajo qëfar ndodhë me kompjutrin dhe i dje dhe që vazhdojnë të ndodhë, kryesisht me kompjutrit lidhë me internetin. Sigurisht ka disa lojë telefonash cilët janë më shumë të ekspozuar, përshme sistemi Android është më i dobët sësa sistemi Apple, por më tepër do duhet të diskutojmë pak edhe pa tjetër edhe problemin e i mejtë famshëm, i cili jo pa të drejtë u ngritë si problem, por në mënyrë të pa drejtë u të mpretua... I mejnë e kujtë e dorëzonim njërë atëra? Ne do e dorëzonim shtetit, por për shkak se të ne dhënat nuk kërruan... Dhe shtetit mi afton të fuste i mejnë dhe del gjithë... Një ndër rastet e hetimeve, për shpoja teme e mërën, një vetëftuarit, pa e të tosti. Po, komunikimin, po. Ka një moment që një ndër hetimet më të famshme të një rastit më përpashëm, është bërë pikërisht në përmjet të e-mailit. Sepse personi bërë një veprim për të fshërur gjurme dhe praktikisht ju gjithë dhe numri dytë pas i hodhin numrin e parë, sepse ishte në përmjet e-mailit, pra përdojit një në telefon celular si aparat. Por, problemet që ne po flasim tani, ne duhet të kemi parasysh që ne jemi të ekspozuar në një form të të mershme, përfshi edhe teknologjin që përdojmë në shpi. Për shumë, ne përdojmë sinjale Wi-Fi në shpi dhe me cilat ne shpesherë vëmë dhe kamra për të kontroluar shpin. Por harrojmë se në përmjet ti sinjale mund në shajnë dhe tjertë për kamrat në shpin tonë. Praktikisht, apo kombinimi i sinjalit... Apo ideja tonë më të rëndë, kombinimi i sinjalit... Që menagjim logaritë bankarën në celular. Për shumë, ku ne mund të ndezim kondicionere, mund të ndezim aparaturat ndryshme në shpinë në përmjet të distancës, praktikisht të gjumë të bëjë dhe... A i që të merë ndorë sistemi remotin e... Apo futja e bravave elektronike, më thënë edhe brava njëkosisht mund të hapët një të në formë. Sigurisht, kjo ngrejë një pikpytje shumë të madhe, jo vetëm bit aftësit teknologjike tona për të siguruar një mbrojtje ndaj qytetarit, sepse shteti ka për detyrë që edhe të mbrojtë qytetarin, por ka edhe një problem për shkakt bazës ligjore e cila është krejtësisht... E kam brapë zlumen pak me privacy-në se u hap tani me zjedhën e Trumpit, u hap debat dhe shtetë dhe bashkuar që është e privacy-së. Pravetësia ne e nënvlerësojmë, në me të vërtet du të vlerësojmë dhe du të themi mbrojtjen interesit publik. Por më besoni për mendimin tim nuk ka interes më të madhë publik se sa njëri ju të bën një jetë pas stres nga qenja i përgjuar. Dhe këto përgjimet që bën mënyrë ka që pa kontroluar, për mendimin tim duhet qëkohet dhe në sankcionet dhe dhe penalet që njërzit të disiplinohen. Ka sankcionet penale? Ka relativisht, sepse situatet në cilat dhe prot... Ka sankcionet, faktisht që duke mos fatur kapacitete për t'izbuluar rastet e hakerimeve të përgjimeve të paliqme, ne pastaj kryojmë këto loj përstopë. Legislacioni nuk është aqë tjerë sa mënda. Jo, sigurisht që ka problematika Kaluar në internet dhe ka besuar teknologjisë jetën e vetë dhe operacionet shumëta.
që s'ke parasysh rastet e vitit 2007 apo 2008, u diskutua a do të futet në fuqi artikulli 5, neni 5 i NATO-s për sigurinë kolektive, kur nga Rusia u sulmua Estonia në mënyrë elektronike. Dhe sot problemi, nëse është trim në këtë lloj globalizmi, është tek avionët, është tek centralet bërthamore, është tek aeroportet, është tek pa mund ta përdor celularin tënd po ti je ndezur në avion, mund ta përdor për çdo gjë. Në absolut. Për të rrezuar avionin, jo se do eksploziv, se si. Po flasim që shumë kollaj nëpërmjet aparatit ti futesh tek sistemi. Qa e fluturon sot avionin? Një kompjuter, në përmjet aparatit, ti futesh vjedh sistemi kompjuterit dhe e përplas avionin. Flasim për telefonet, po dhe. Adje, kjo është një nga teorit, në përmjet celularit. Teorikisht kjo mund të bëhet, në qoftë se ti e ke programin, në përmjet cilit ti mund të futesh, pra device-in, mund të futesh të kontroli avionit, ti e rëzon avionit për në avionit. Diskutimi për makinat pa shofer, tani kjo ishe pikrisht, të mos hakerohen dhe bëhen burim aksidentesh. Ne po flasim për celularit, po diskutimi me i fundit që ka qenë, dhe që ishe mjaft interesant, ishte për televizorët në shpi, Samsungët. Dhe thënë që vetë kompania pranoj që jo vetëm të filmon, po edhe të incizon. Edhe ka akses kompanija. Po bëhet pak bota edhe si Big Brothers, edhe kështu është thyer nga. Është kjo që nuk ka asgjë falas. Nëse ti mendon që e ke marr Facebookun falas apo Instagramin falas, ti e ke dhënë në këmbim të një gjëje shumë të madhe. Të privacy. Dhe ka vetëm një gjë që të mbron në kuptimin e kësaj. Nëse kodi penal, domethënë në këtë pikë, të thotë që dënohesh për dhunim tjetrës private, fakti që ne në Shqipëri nuk kemi asnjë rast të vetëm të proceduar, jo më të gjykuar apo të ndëshkuar, do të thënë, nga një pikë pyetje të madhe mbi kapacitetet e agjencive lisbatuese, jo për ta vënë në zap, në për ta kontrolluar këtë gjë, por të paktën për të bërë shembull që të mos përsëritet dhe që disa vit kuptohet. Njëkohësisht të dhëna private në Facebook. Jo më larg para të ditës që ketë vrarë. Ka vrasje pafund që ndodhin për arsye të portmarrjes së dëmtuar. IT ajun ka dhënë një shumë interesante se pjesa më e madhe e publikut kryesin që si zbulohet nëse telefoni përgjohet apo jo. Pra si mund zbulohet nëse ka një software brenda telefonit tënd, ja që në këtë rast që i tregon të gjitha dënat. Cilat këshilla ka dhënë IT-ja? Pra këtu kemi përdorur IT-n ton, më pas më herë pas do shohim dhe këshillat që jepet dhe në emisionin Lejene dhe nga IT-ja ynë sërish se si mund të ruhemi nga përgjimi. Po përpara kësaj, a ka një mundësi reale që ta kuptojmë nëse përgjohemi apo jo? Pra teknikisht, dyrmishi para se ta fus kronikën, ka një mundësi që ne ta kuptojmë që jemi në përgjim? Të shi në së fond ishte kancelaria Merkel, e cila si që mësua kishte disa vjetë ishte në përgjim.